церва, в сакинта организувања што чакаме на нашите деца. Со подручни да шумаме календар, кој не помага да се, да е креативни, да е иллюзии, да бати се на праздец. На балдина е тесна, с друг организатор, што чакаме си нашите деца, шумаме. Што шитаме, да шумаме на праздец. Ја мојата поведето ме жедини, да е душиран покритуар, да е препритуар, да е мрезај, покрит рануар, сајо се пари, че ти ме шитаре. Те институционни индивно, да е жоди с чајо и при ове кишни кенец, богатни кримани. Сите националот ја покрици, да е сите монетизуват ја ви. Предидам да хапите таки, да кога пари президент с шутата си махи, да е да знам с филдрата. Mirëmbrëma të nderuara miq. Ju uroj mirëseardhjen duke u shprehur mirënjohjen për pjesëmarrjen tuaj në këtë takim të rëndësishëm të shoqatës sonë kulturore, imazhit vetes. Shoqata jonë u krijuar për t'i dhënë një kontribut të çmuar kombit në fushën e kulturës dhe të artit mbar kombëtar. Dihet se sa parsor është integrimi aktiv i gruas në transmetimin drejt për drejt të mendimit si nën, si grua, si motër, dhe interferimi i votës dhe ndjenjave të saj nga familia në shoqëri. Si një forcë magnetike dhe me potencial të fuqishëm intelektual krijues. Këtë forcë, këtë dimension të fuqishëm njerëzor dhe gërshetimin e dy faktorëve real, atë të mendjes dhe shpirtit, le t'i kthejmë në një potencial që nuk do të lejoj kurrë shpërbërjen e kombit, e kulturës tradicionale dhe normave të reja të qytetërimit. Jo rastësisht shoqata jonë mban emrin Imazhi Vetvetes. Dihet se shëron luan nëna në ripërtëritjen e jetës. Dhe akoma më shumë dihet sa gjërë është bota shpirtërore e gruas që mund të mbajë njëkohësisht në vetvete tallazë deti, gëzimi apo hidhrimi. Pra, ne si shoqati kemi vënë vetë si qëllim pikërisht këtë mision shumë të rëndësishëm. Të dim të ndërhyjmë në kohë në rregullimin e çdo çrregullimi shpirtëror që rrezikon të prish dikur emrin e mirë të shqiptarës së ndershme, deri në probleme delikate të familjes në vetvete, apo mjedisi shoqëror. Vepra e zonjës në emrin Vlora Falasti, shembulli intelektuales dhe i përkushtimit ndaj historisë etnogjenezës së kombit shqiptar, ishte veprimtaria e kësaj shoqate, që pati si qëllim të prezantoj sa më mirë për para publikut shqiptar, këtë figurë komplekse të artit, të kulturës dhe shkencës në përgjësi, si dhe për të vlerësuar kontributin e madh që kanë dhënë personalitetet të ndryshme të diasporës. Sot ne organizojmë të takim për një tjetër bashkëkombëse, Agnes Gonxhe Bojaxhi, nën Tereza, si që thërisni të gjithë. Ajo jetoj dhe punoj largat dheu të saj për mëse 50 vjetë. Ajo lindi në Shkup me 26 gusht 1910, nga prindrit Nikol Bojaxhi dhe nëna Drëndëfill. Gonxheja ka qenë shumë e talentuar dhe lexonte tepër. Ajo na dhuroi një libër me poezi, ku shprehte dhëmbje dhe dashuri për popullin e saj. Me poezit u njohëm vonë për shkak të sistemit atëhershëm. Ishte ky izolim që largoi atë nga dheu i saj. Por në thellësinë e shpirtit të saj të trazuar, qëndronte atë dheu, familja, nëna, motra, vëllai, për të afirmuar sa më mirë për para publikut shqiptar dhe ati botror të figur komplekse një ndër 9 Nobelistet 1979, si dhe shenjtore në shekullit të 20, shoqata jonë organizon këtë takim. Nën Tereza dhe vepra e saj bërin frymëzimi për intelektualet shqiptare. Vepra e saj është madhore. Nën Tereza, me gjithë se jetoj dhe punoj, kur se humbi nga kujtesa vëndin e saj. Ajo ishte një grua e shkurtër, me një trupin cak, pak të përkullur, me ato si të ndriçëm, ku jepte shpresë dhe rëzëllim fakirve, si që quante ajo. Një grua e vogël në trup, por me një potencial të madhë në shpirt. Vuajtjet e të tjerve ishin vuajtjet e saj. Dhimbjet e të tjerve ishin dhimbjet e saj. Duart e saj preknin gjithë botën. Lutjet e saj shëronin të pashpresët. Kishtë lindur djeli të pashprezve, këtë djel që futej
në çdo pjesë të trupit, në çdo mendje dhe zemër të pashpresëve. Për fatmirësi, kjo gruaj mcake, që kishte një shpirt të madh, kishte gjak shqiptar. Ajo gjithmonë thosh, me gjak jam shqiptare, me në shtetësi indiane. Përsa i përket besimit, jam urgesh katolike. Si pas thirrjes, i përkas botës. Por zemra ime i përket plotësisht zemrës së Krishtit. Gjithmonë kam në zemër popullin tim shqiptar. Zotin lut shumë që paqja ti të vi në familjet tona, në zemër dhe në botë. Lutuni për fukarejt e mi, për motrat e mia dhe për mua. Për ju, lutem unë. Ajo është gjaku jonë dhe ne krenohemi me të. Dhe për mrekullit që ajo bori duke i shërbyer njerëzimit pa dallim feje dhe bindje. Ajo i shërbeu njerëzimit me pastërtinë e një motre, nëne, vajze, me pastërtinë e një njeriu që kërkon që jeta të vazhdojë. Sa bukur dhe sa thjesht në Tereza e përshkruan kurimin e një gruaje të moshuar muslimane. Unë e takova një të sëmurë me lebroz, ajo ishte braktisur nga njerëzit e saj, nga numri i madh i smundjeve që kishte. Kjo gruaje e moshuar muslimane, ku mjekët që e mjekuan dështuan, mrekullia zuri vend. Ajo i thanon Terezës, pas shumë viteve që vuaja, kjo ishte dita e parë që unë kam më dhimbje. Dhe më pas nën Tereza shkruan. Në Indi, në Moti Hill, gruaja e moshuar muslimane erdhi tek unë. Unë do të dëshiroja që ju të më premtoni mua diçka. Kur ju të dëgjoni se unë jam sëmur dhe jam duke vdekur, ju lutem, e jani. Unë dëshiroj të vdes me Zotin pra. Bamirësitë e nën Terezës janë të panumërta. Ajo është personifikimi i virtyteve të femrës shqiptare. Gruaja shqiptare që në vite mban peshën e jetës në supet e saj, në kohë të mira dhe në të vështira. Ajo është gjithmonë e dhëmshur dhe e gatshme për të dhënë ndihmën e saj kudo dhe në çdo kohë. Ndoshta kushtet e vështira në të cilat jetuan gratë shqiptare i bën ato që në brëndësinë e tyre secila të jetë një nën Terezë. Ne sot jemi mbledhur për t'i vënë në pak të vlera. Vlera që sjellin paqë dhe harmoni në mjedisin tonë. Pa dashur të zgjatem këtu, dua të kujtoj shumë raste të grave shqiptare. Të këtyre shqiptareve, por po mjaftojmë vetëm me disa. Nëna që dhuroi zemrën e djalit të saj, të cilët i shua jeta për të vazhduar jetën e një tjetri, i cili kishte nevojë për të. Një gjest sa i dhimbshëm, po aq dhe fisnik. Sa djem dhe vajza gjatë këtyre viteve lanë shtëpitë e tyre për një jetë më të mirë. Sa prindër lanë fëmijë dhe për vite të tëra u quajton të humbur pasi tallazet e jetës i çuan në përvende të larta dhe si një nevojë brendshme lindën emisionet e drejtuara nga gratë shqiptare në kërkim të njerëzve të humbur. Për t'u kthyer dashurinë njerëzve apo për t'u dhënë qetësi familjarëve. Pa dashur të zgjatem, unë do të uroja punime të mbarë këtij takimi, duke falënderuar këtu të gjithë pjesëmarrësit. Njëkohësisht, falenderoj dhe zonjën Berisha, e cila e mbështeti që të zhvillohej ky takim. Sot ajo nuk është për arsye shumë të rëndësishme. Megjithatë, ne i themi zonjës Berisha faleminderit për mbështetjen e saj, njëkohësisht dhe ministrit të kulturës, Zotit Ylli Pango, për suportin dhe mbështetjen e tij. Secila nga ne brenda vetes së saj, secila nga ne brenda vetes kemi energji për të punuar dhe për të dhënë një ndihmë sa do modeste në zbulimin e vlerave të grave dhe të intelektualeve shqiptare dhe për t'u trashëguar këto vlera brezave të ardhshëm. Ju faleminderit. Në mëngjes së saj, vlerën e
Fjala e zonjës Liri Berisha. Të nderuar zonja dhe zotrin, kam kënaqësin që të takohem me ju sot e të ndajmë së bashku dashurin dhe respektin për nënën tonë Terez, nënën e të gjithë botës, dhe jo vetëm për të, por për gjitha nënat shqiptare. Nën Tereza u mësoi njerëzve se si bashkëtohet në paqe dhe se si mund të transformohet dashuria njerëzore në një dashuri hyjnore. Ajo ishte një grua e vogël, por e ngrohtë, e buzëqeshur dhe e fortë. Nga zemra e saj buronte vetëm mirësi e dashuri për njerëzit e vuajtur dhe pa përkrahje, për fukarejt, siç i quante ajo. Ne nuk mund ta harrojmë Gonxhe Anjes Bonjaxhiun, Nën Terezën e Kalkutës, shkruan Papa Gjon Pali II, bijën e popullit shqiptar, që ka dhënë nder dhe shkëlqim kombit të saj. Aktivitetit e dëshmia e saj kanë kontribuar ndjeshëm në botë për adheun e saj, edhe gjatë periudës së persekutimit komunist antifetar. Më 27 gusht, 1997, pak ditë para vdekjes, ajo shkruan: "Dua të kthehem në Shqipëri, të shërbej më të varfërve të gjakut tim, se cili nga ne është krijuar për të bërë vepra të mëdha. Së bashku, mund ta bëjmë më të bukur një jetë." Nën Terezën e kam njohur në fund të vitit 1991 në shtëpinë time. Më ka impresionuar ajo grua e vogël në trup, por e madhe në shpirt. Takimi dhe biseda me të më bën të mendoja. Në imazhin e saj unë pash nënën, gruan, motrën, bijën, pash dhimbjen dhe dashurinë për njerëzit, e në nderim të saj, të veprës së saj, desha të kontribuoja sa do pak, duke krijuar Fondacionin Kulturor Nën Tereza, fondacioni cili po kryen aktivitetet e mëposhme. Po përpiqet të ngrej muzeun e Nën Terezës, mbledh dhe koleksionon objekte të përdorura prej saj, organizon seminare, konferenca, workshope kombëtare dhe ndërkombëtare, publikon botime të ndryshme, libra, broshura, konferenca e tjerë, bashkëpunon me institucione homologe brenda dhe jashtë vendit. Unë, si themeluese e këtij fondacioni, kam ndërmarrë disa takime për ngritjen e muzeut Nën Tereza. Kështu kam takuar Atin e Shenjtë. Ishte nder i madh për mua. Të pritesha për i Papa Benediktit të 6. Pata mundësinë të takoja dhe të bisedoja për muzeun dedikuar Nën Terezës, edhe me kardinal Pupardin e parë, i cili më ka vënë në dispozicion për konsultime dokumenta dhe arkivat që hedhin dritë mbi figurën e Nën Terezës. Zhvillova takime dhe me autoritete politike dhe parlamentare. Midis tyre, nën sekretarja e shtetit Kristina De Luca dhe disa parlamentar nga Komisioni i Kulturës dhe i Punëve të Jashtme. Bisedova edhe me zëvend sekretarën e Bashkisë Romës. Një prej takimeve më domethënëse ishte ai me senatorin e përjetshëm Giulio Andreotti. Gjithashtu dua t'u them se janë organizuar dhe disa takime të tjera nga anëtarët të Fondacionit Kulturor Nën Tereza. U realizua një takim me njerëzit, me një nga njerëzit e rëndësishëm, që është biografi i shqiptarit Nën Terezës, Don Lush Gjergji nga Prizreni. Në takim ai dha fakte domethënëse për jetën e Nën Terezës, si dhe prejardhjen dhe gjithë mirësinë që buronte nga zemra e kësaj gruaje. Ai na premtoi se do të vërë në dispozicion të gjitha materialet që ka dhe korrespondencën me të. Ai na ofroi disa momente të veçanta dhe arriti të na përcjellë emocione rënqetëse. Na dhuruan disa libra të shkruara nga vetë ai për Nën Terezën. Madje është realizuar dhe një takim me motrat e Nën Terezës në Shkodër. Motër Maria Goreti e ka shoqëruar që në fillim Nën Terezën në Shqipëri. Ajo bashkë me superiore na treguar rreth veshjes, domethënies dhe elementit shqiptar që ka kjo veshje. Veshja ka elementin shqiptar, një trekëndësh që lidh flokët. Janë kontaktuar fotografët e Nën Terezës për të krijuar arkivin e fotografive, si dhe regjisor kosovar që kanë bërë një film për Nën Terezën. Historia e saj mund të na ndihmojë që të rindërtojmë imazhin e popullit dhe të ngjarjeve. Veç kësaj na duhet të theksojmë se çfarë është e mirë e skaluar son për të ndriçuar gjeneratat e ardhshme. Muzeu që ne do të ngrejmë do të tregojë vizitorëve me mjete dhe dëshmi eficiente për një komunikim pozitiv midis tyre, si dhe për të hapur dialog për zgjidhje dhe për ndihmë praktike për njerëzit në nevojë për një rol aktiv të zgjidhjes së konflikteve. Duke bashkëpunuar me institucione homologe brenda dhe jashtë vendit, ne do të organizojmë seminare dhe workshope kombëtare dhe ndërkombëtare. Në imazhin e Nën Terezës, në ndihmë të njerëzve në nevojë sot në Shqipëri, funksionojnë shumë fondacione bamirësie, si në ndihmë të fëmijëve jetim, të familjeve të varfra e papërkraje e të tjerë. Një punë shumë të mirë mendoj se ka bërë për këtë drejtim televizioni shqiptar,
dhe shumë televizione private, duke pasqyruar me vërtetësi punën e këtyre fundacioneve, si dhe shumë emisione televizive, si për shembull në kërkim të njerëzve të humbur. Ndihem e lumtur dhe e pakursyer asgjë nga vetja, unë mbështeta dhe punimet e këtij takimi, pasi kam bindjen se kështu gjithë bashkë ne do të bëjmë më të mirën për të shtuar dashurinë mes njëri tjetrit, për të jetuar në paqe dhe harmoni. Ne të gjitha jemi nëna. Le të punojmë për fëmijët tanë, për gjeneratat e reja, që ata të jenë krenarë për prindrit e tyre, që kontribuan sa do pak për të sjellë paqe në botën ku jetojmë. Së bashku mund ta bëjmë një jetë më të bukur. Faleminderit. Figurat mrekullueshme siç është Nën Tereza. E kisha vështirë, thosha çfarë do them, çfarë do të, domethënë që të mund të justifikosh për thënjet e mia, domethënë që të jem vërtet e pranueshme. Edhe më një herë më shkoi ajo mendja takimin e kam pas fatin që ta takoj Nën Terezën, ishte një ëndër për gjithë shqiptarët. Ne e shifshin në përmjet televizorit, nuk ishi pas fatin kur që ajo vinte të dije, e zonja që ajo erdi mas shumë vjetës në Shqipëri, me gjithë se Shqipëri në kishtë në zemër, kishtë edhe njerëzit këtu. Edhe nuk po pritësha deri sa të takoja, dhe më thani ishte ardhja gjonë parit të dytë, edhe me këtë rast dhe unë pata mundësi t'i puth dorën për kulem për parasajin. Përmendën shumë që janë përkull për para, po për para Nën Terezës janë përkull shumë njerëz. Janë përkull mbretër, ministra, njerëz thjesht, varfër, gazetar, shkrimtar, artist, të pasur, po kjo nuk ishte një përkullje fizike, sa jo ishte, po një përkullje adhurimit që kanë për këtë figurë, që është fat që ajo është me gjak shqiptari, si të thotë, me gjak e gjinia në shqiptare, me nështesin të djane, jam një murgesh katolike. Vokacioni im ti përkas botës mbarë. Në zemër jam tërësisht zemër e Krishtit. Ajo thotë, unë lina në Shkup, në vitin 1910, baba im kishe një dyqan të vogël me materiale ndërtimi, kisha një motër dhe një vlla, ishim një familje e lume, e shumë e bashkuar. I thash këto dhe i përsërita, ajo fliste aq thjeshtë,